Rreshit e Shiut i kanë marrë një 48 vjeçari në Laç ku situata nga përmbytjet është e vështirë. Kolmenga ka humbur jetën në mbrëmjen e SHN-s rreth mesnatës dhe trupi i tij u gjet nga policia në kanal në vendin e quajtur Kodra e Bushit. Ndërka 6 familja janë evakuar në zonën e Milotit pranë autostradës pasi prezenca e ujit në banesat e tyre ka shkuar në 50 cm. Rreshit me intensitet të lartë kanë shkaktuar përmbytjen e rreth 50 banesave, 10 bizneseve dhe 10 hektar tokë bujqësore janë në ujë në zonën e Kurbinit. Situata më problematike paraqitet në qytetin e Laçit, ku dalja nga shtrati i kanalit të ujrave të larta që përshkon qytetin ka përmbytur biznese dhe banesa në zonën përreth stadiumit dhe në lagjen Demokracia. Po ashtu në njësinë administrative Milot, situata është pothuajse jashtë kontrollit. Nga vështrimi i ujrave është bllokuar rruga e vjetër Milot-Laç dhe hyrja e qytetit Laçit. Situata problematike paraqitet në fshatrat Lurth dhe Shesha e Mirditës, ku rrezikohen disa banorë. Ndërkohë zonat e përmbytura janë inspektuar nga ministri i Bujqësisë Edmond Panariti, që kërkoi banorëve nga zonat më të rrezikuara të qëndrojnë gati për evakuim. Me kërkesë të shtabit lokal të emergjencave civile, Ministria e Mbrojtjes ka dërguar në zonë 60 ushtarë me 30 mjete për të ardhur në ndihmë banorëve në zonat e përmbytura, ndërkohë që janë angazhuar dhe forcat policore të komisariatit policisë Kurbin në bashkëpunim me grupet të FNSH-s Shkodër me qëllim ndihmën në evakuimin e banorëve, si dhe në çdo rast tjetër në nevojë.